Presidenti amerikan Joe Biden shkroi një urdhër ekzekutiv që bllokon investimet e kompanive teknologjike me selin e Shtetet e Bashkuara të shkojnë drejt Kinës. Biden prezantoi politikën e tij industriale që përfshin dy plane madhore investime që do të akthejnë prodhimin e qarqeve gjysmë përçuese në territorin amerikan. Bëhet fjalë për kthimin e krenarisë, për përmirësimin e jetës në komunitetin që duam, ku jemi rritur dhe nga i cili nuk duam të largohemi. Ky është plani im, plan për të investuar në Amerikë. Ne po e transformojmë vendin tonë. Pekini zyrtar reagoi më një herë duke e kritikuar lëvizjen. Urdhri ekzekutiv i presidentit Joe Biden devion seriozisht nga parimet e ekonomisë së tregut dhe konkurrencës së ndershme, të cilën Shtetet e Bashkuara gjithmonë e kanë promovuar, ka deklaruar një zëdhënës i Ministrisë Kineze të Tregtisë.